Bebe Regjën e krahasojnë me një mashkull, shpërthejnë këngëtarja. Bebe Regja është një ndër aktoret që eksperimenton më shumë me pamjen, por dhe me lukun dhe kohët e fundit ka sjell një debat. Këngëtarja shqiptare postoi ditën e djeshme një foto ku shfaqej me kokën mbushur plot me gërsheta, mirëpo fansat e kanë krahasuar me Harry Styles. Përveç flokëve, Bebe dhe Harry kishin përdorur të njëjtat syze. Pasi ka postuar fotot krahasuese, Bebe ka shkruar në Insta Story: "Ai është më i bukur se unë." Duke mbyllur kështu debatin se kujt i shkonin më shumë.